I shefi i shërbimit sekret në Maqedoninë e Veriut, Sasho Mjalkov, ka arritur thuajse që të mbyllë në favor të tij të gjitha lëndët gjyqësore, që vite më parë ishin ngritur me pompozitet nga Prokuroria Speciale, e cila u shua dhe kryeprokuroria e saj është në burg. 7 vite më parë ndaj Mjalkovit ishin ngritur 6 procese gjyqësore për 6 raste të veçanta, por sot ai ka arritur të mbyllë 4 prej tyre, thuajse në favor duke u dënuar me kusht dhe duke mbajtur një burg gjysmë të lirë pak vite në burgun e Strukës, vetëm për rastin perandoria, shkruan portali Focus. Në proces janë edhe dy lëndë të ngritura ndaj tij, target fortesa që ka gjasa po ashtu të vjetërsohet. E vetmja lëndë që nuk pritet të vjetërsohet është Thesari. Gjatë kësaj jave ai shpëtoi rasti Titanic 2, që skadoi si lëndë, ku Mjalkov akuzoi për ndikim të paligjshëm në proces zgjedhor. Për rastin parcelat në Vodno, Mjalkov u dënua me kusht me 1 vit e 3 muaj, ndërsa gjatë 4 viteve nuk kryen ndonjë vepër penale. Në rastin tortura u shpalli pa fajshëm, ku akuzoi për rastin e dhunës dhe torturimit ndaj ish-ministrit të brendshëm Ljube Boshkovski në vitin 2011. Rasti target fortesa pritet të vjetërsohet, rast ky që ka të bëjë me përgjimet masive. Ky rast është kthyer për rigjykim dhe mund të skadoj në fillim të vitit 2025, për shkak të zvaritjeve të procedurave. Në rastin perandoria, Mjalkovu dënua me 3 vite burg dhe po vuan dënimin në burgun e Strugës, por është detyruar të paguaj shteti 6 milion euro kesh dhe 30 milion euro vlerë në patundshmëri. Rasti i fundit është Thesari për furnizim me pajisjen për përgjim, për të cilën u dënua me 8 vite burg, por gjykata e shkallës së dytë të apelit e ka rikthyer për rigjykim edhe këtë rast.